Bashkëshortja e një efektivi policie u gjetë e vrarë në shtëpinë e saj. Ngjarja ndodhi rreth orës 13:20 minuta të së hënës në lagjë numër 7 të qytetit bregdetar të Durrësit. Vetë familjarët njoftuan sallën operative pasi gjetën trupin e pajet të gruas 47 vjeçare. Burime nga policia e Durrësit bën me dije se dyshimet janë që Merita Hajdari të ketë qelluar veten me armën e shërbimit të bashkëshortit të saj, Sherif Hajdari. Motivet e ngjarjes nuk dihen, por policia ka marrë në pyetje edhe familjarët e viktimës. Megjithatë, do të jetë ekspertiza që do të hedhë më shumë dritë mbi rrethanat e ngjarjes së rëndë.